marrin fuqinë e ligjeve, më ndihmo se je parlament, jurist. Nuk kalon nga parlamenti, okay, nga cili të parlament. Kur ti largohesh, kur ti largohesh, ti e di, dëgjoj, do ta paralelizoj unë, dëgjoj pak Sonila, më dëgjoj pak. Largohu ti nga emision në ytë tempora. Jo, po ta them unë. Lëre emisionin tën tempora dhe dil në rrugë protesto dhe thuaj tempora duhet bëhet ndryshe. Ti je larguar. Ti je larguar. Jo, po përgjigju kësaj që po të them unë. O xhej, se nuk kam dëshirë të bërtas. Përgjigju kësaj që po të them unë. Ti largohesh nga emisioni. Largohesh nga emisioni dhe nga misioni yt dhe pastaj ka argumente. Laerti, si kërkon llogari atij që hyri, ja që zoti i kërkon si e ke në krah. Dhe nuk mund të kërkosh llogari dhe thua. Ai që të shkruaj ti në celular dhe ta çaroje Sonilën, thuaj vetëm diçka. Unë kam vetëm polemikën, Sonila ka logjikën. Tani, atë që të shkruaj në celular se pash. Dgjoj. Laerti, atë që të shkruaj në celular. Më shkruan xhaxhaj im dhe më thotë a do vish këtej të të bëj barku shqyr. Dhe në fakt ka të drejtë. Atje do të ishe. Bëhesh kockë lëkurë si ca të tjerë aty në studio. Atje do të ishe. Tani më dëgjoj mua tani. Atje do të ishe. Jo, e ke gabim, e ke gabim. Dëgjoj mua tani. Sonila, sepse kur them, besi kur opozita të ishte në parlament, nuk është kjo emision. Mos intrigo. Ne ta mbajmë pak, ta mbajmë pak situatën. Ja të lutem. Lere tani kush të shkruan celular. Ne ju jemi komanduar Sonila. Gazetaria në Shqipëri shpesher është akuzuar si e komanduar dhe e kompromentuar. Cili nuk janë akuzuar artistët si të komanduar dhe të kompromentuar. Dakor, vetëm për artistët mos po ndaj po të thënë. Lëre se nuk tani japim parlamentin. Nuk është çështja e personit të Laert Vasilit. Çështja është çfarë do ndodhi. Çfarë do ndodhi me të ardhmen e popullit shqiptar? Dhe nuk e meriton ai popull ta nxjerrësh në protesta sepse s'u bëre ti kryeminist, se sfitove ti vota. Dhe kujtohesh pas 2 vjetësh dhe thua mi votën mua vota. Mos i ishin futur që ditën e parë. Si mund të vazhdojmë kështu ne, më bëj. Dhe të lutem mos përdor më, terma të tipit. Kush të shkroj në celular? Po e gasmove nuk se nëse do. Pse duhet ai? Më mirë se. Ja, ja, ja. Ja ku e ke celularin tim? Ja, ku e ke celularin tim dhe mund ta shohësh. Ja, po, jo, nuk është rast. Por njeriu flet sipas përvojave të veta. Okej. Njeriu gjithmonë populli thotë kush e ka mizën në kësuj shkruaj. Me qizë të tënë akuzova. Jo, unë s'ta akuzova. Nuk ta akuzova, Sonila. Po qa të bëjë unë lajti që ti ka si për të mësuar tekste përgjodësh dhe jo për të shkruar. Nuk ta akuzova, personale, Sonila. Jo personale. Se qështë jasë është personale. Po pa tjene. Po do të gjoj një zgjidhje. U personalizua. Po dhe një bëjë pa për të bëjë Sonila. Lutem. Dhe po i thoja Laertit, nuk po flas fare doli, edhe sikur opozita të ishte në kuvent. Po. Nuk do dilte, dhe duhet ishte në kuvent. Ja t'ja them me Laertit, po, duhet ishte në kuvent. Në kushtet aktuale, edhe nëse nuk do ishin ndar trojës shqiptare nga Kongresi i Berlinit, ne sot do ishim një Shqipëri shumë më e madhe. Mos e ndërprit se po. Po ç'është edhe me sikur? Laertit, lutem, me sikur nuk ka zgjidhje. Laertit, do të sistemi se diku duhet të dalë. Dhe sikur të ishte. Në këtë vend, problemi nuk është më, është apo jo opozita në sistem, sepse dhe po të ishte, ka rënë rendi juridik, ka rënë gjykata kushtetuese, ka rënë gjykata e lartë, ka rënë sistemi i drejtësisë, ka rënë kontrolli dhe balanca. Njerëzit nuk më... Zgjidhja është luftë. Ju po nuk e thash. E the ti? Jo, më është zgjidhja. Zgjidhja për mua. Zgjidhje ka një... Jo, si pas Sonilës ka rënë. Si, si?